Të gjithë fermerët që ushtrojnë aktivitetin e tyre buqësor ose atë blektoral, kanë një sër përfitimesh duke u përfshirë në skemën e sigurimeve shoqërore. Sipas specialistes pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore, Enkelejda Shkurti, ky kontribut është i detyrueshëm pasi çdo fermer duhet të sigurohet që të përfitojë pension familjar ose invaliditeti. Çdo i vetpunësuar në buqësi ka si detyrim të paguajë rreth 3200 lekë sigurime në muaj. Gjatë këtij viti, nga muaji janar deri më tani, sipas specialistes se realizimi i planit është realizuar në masën 108% për pagesat e kontributeve buqësore. Shteti, ndërkote, këtë vetë punësuarit në buqësi, subvencionon 60% të vlerës. Pra, në qovë se një vetë punësuar në sektor të tjere paguan përqindjen totale të sigurimit 29.7% sa është e vlerës, i vetë punësuari paguan dikut e 13%. I vetë punësuari çdo 3 muaj është i detyruar të paguaj kontributin e sigurimeve shoqërore. Duke realizuar planin, jemi tek 108% i realizimit. Pra, i plan që na është vendosur, fakti është i realizuar. Në Institutin e Sigurimeve Shoqërore në qarkun e Gjirokastrës janë rreth 2400 individ të vetpunësuar në buqësi, të cilët paguajnë çdo vit kontributet për sigurimet shoqërore e shëndetësore.